Ne zbulojmë në fund si nën hoxha princeshën e ti, e ndërsa tashmë në Pyetni Dizajneren do të flasim me Genta Graincën. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Studente vitit të tretë në Design Factory, për modën dhe për këtë që na shqetëson gjitha femrave dhe kemi dëshirë të jemi gjithmonë hap me të. Çka kemi trend kohëve të fundit? Në kohët e fundit më shumë trend janë paltot ose gjaketat me ngjyrat ndryshme, si nuancat e ngjyrës të kaftat, zeza, ngjyrës hire, por edhe ngjyra tjera, portokall, koç, ngjyra ndryshme. Edhe veshjet janë më shumë cool, jo shumë klasike. Edhe ato me ngjyra ndryshme, por më shumë e bardha, edhe krem mendoj. Edhe materialet janë shtof, po ka edhe materiale me printe, me printet leopardit edhe të luleve, por me ngjyra më të lehta, jo shumë të theksuara. Besoj që edhe në fushën cilën ju e studioni tashmë në fakultet, me qenë se edhe në vitin e tretë keni kalu, besoj shumë prej sfidave cilat fakulteti ju ka dhënë juve si student. Çka keni mësuar përgjatë këtyre viteve studime? Diçka që me të vërtet nuk e keni mendu që duhet jetë rëndësishme dim për modën? Mësë shumë të që e kemi mësu e kemi zhvilluar stilin tonë, do me thonë se cila ka një stil ndryshe prej tjetërës, edhe e kemi zhvillu shumë stilin tonë, por kemi mësu edhe gjëra ndryshme, kemi bërë edhe veshje artistike, që janë konë pak të zërshme, por ja kemi arrit mendimin e profesorëve. Do me thënë, pa marë parasysh se cilat janë trendet e fundit botrore dhe pa marë parasysh se qka veshin të famshmet botrore që zakonisht është bo trend, ma ndena të veshim edhe ne, se cili duhet në funditës ta kënë të shta stilin e vetë? Stilin e vetë, po pa tjetër, se cili si që ndijet rehat, ashtu duhet vishet. Edhe Genta, qëfar stili zakonisht? Në stil ma tjesht, pak si minimalizëm, me ma shumë prerje. Mendojnë që rinia, femrat tona, shqiptare, ka një shijet mirë, janë hapë me kohën? Po, mendoj që vishen mirë këto kote fundit, edhe kam filluar të vishen më artistike, edhe duken shumë atë veçanta. Në që kuptim artistike? Sa dukemi artistike nëse dalim gjatë ditës me pi një kafe në qytet? Jo shumë, por paka shumë me pas diçka ma ndryshe pi tjerve. Një stil që të kalzon që e stilit edhe do kësh mirë me to. A dim ne me bu dalimin e veshjeve që, si që thash, dështa i bëjmë gjaditës kur dalim e pikafe me ato në mramje? Besoj që po shumica e femrave po këto kote fundit shumë. Mirë, kam bërë dalimin. Se si li prit dizajnerve të ri që futet në këtë pjesë të modës, e ka duhet a ketë në një person të famë shumë botrorë, ose pse jo edhe vendorë, prej cilit inspirohet edhe cilin e ka gjithmonë dështa shembul në punën e ti. Ka Genta një të stil? Ka pas qysh në fillim të studimeve? Po është Balmain, që i ka veshët shumë ndryshe pri krejtve, edhe shumë artistike, edhe janë shumë të mira me ngjyra, po janë shumë të mira. Kur jemi tek, përmende trendet që janë paltot më shumë, përmende edhe ngjyra që duhet kena ato materialet, por për veshjet solemne, ose veshjet e natës, që ka duhet? Veshjet e natës, si gjithmonë ngjyra e zezë, zakonisht me qafore ose vatë pak më solemn, edhe ngjyra tjera, po të kafta të këto, që po përdorën këto kote fundit shumë e shumë, po edhe grimi më i tjeshtë. Gjithmonë këto duhet kendo shta edhe ndërlidhje më njëra tjetërën veshja, plokët edhe grimi, pa dyshem. Edhe... Janë të rëndësishme. Okej, në qofse flasim pak edhe për kombinimet, kemi pas kohët më parë që gjithmonë është dash në shtata kombinojmë qantën me këpucës, gjithmonë diçka është dash tjetë e njejtë me ngjyrën cilin e kemi. Duke që ka ndryshu pa kjo, edhe kove të fundit nuk është që kombinohen edhe shumë ngjyrat kontraste më shumë? Po, më shumë ngjyrat kontraste, nuk kombinohen të ashtë të aqë, por apet se apet ngjyrat, edhe nësë janë kontrast, apet dojtë me pas një lidhje në mes veti që mu duk paka shumë të njejta dhe me nejtë bukur. Edhe, nga të regon Genta dhe synime që i ka vën vetës dhe sa ku është në përfundim të studimeve në Design Factory, që farë me ndonë pastaj? Njëherë jam duke marrë me diplomem, që këna me pas 10 vishje,
koleksioni është inspiruar prej iluzionit, edhe besoj që do të jetë një koleksion i veçantë. Njëherë për njëherë synimi është që mu duk ato soma mirë, soma bukur, edhe mu kanë qipura shumë mirë gjithashtu. Edhe besoj që do t'jenë shumë mirë. Duhet di një dizajner të qip? Pa tjetër. Edhe në këtë rast të këto 10 veshjeve që Genta ka për detyr diplomimi për përfundimin e shkollës, ke fillu për gatitjet, është e fështirë të miret së pari inspirimin dështa, vetëm prej shkak të temës, apo cilat kushtet në vëjitën për me kryu një veshje? Tash, kemi kryu fazën e hullumtimi, do me thonë, kemi gjetur temën e krejt, edhe e kena bo edhe për zgjedhjen e skicave finale. Edhe është pak zërë, derisa të fokusohesh me një temë, se ka shumë temat që të pëlqejnë, po me stilin tanë, edhe e shetë cilat përshtatet më shumë, edhe vazhdojnë e gjenë temën. Do të provosh më pas në pas diplomimi që të fillosh, do shta të hapësh në një vend të ndë, një atelit të ndë, ku do të mund të punosh në drejtim? Po, besoj që po, por pas diplomimit. Kemi edhe shumë dizajner të njohur kosovarë të cilët pëlqehen shumë prej vajzave edhe meshkujt cilët, do më thënë, pëlqejnë punën e tyre. Ka gentat preferuar ose që ka mund na thëje për dizajnerët tanë, a janë taman original, apo kemi në rastet saktuara edhe kopjime prej dizajnerëve botërorë? Kemi edhe kopjime, por mendoj që më shumë është inspirem se sa kopjem. Se cilë duhet me ndjek trendin, edhe për derisa e marrë vish një pjesë dvogële qatë, atë nuk është kopjem, është trend. Po, ka me dizajnerët preferum, është Lia Stubla, sidomos me këtë koleksionin Timeless, ka qenë shumë i mirë me koleksionin e Palto. Edhepse nuk janë shumë palto që i veshim për dit këto, po janë shumë të mira. Edhe në gjyrat, materialet, krejt më kam pëlqy shumë. Oke, edhe besoj që Genta për fund ka për gjitha femrat një mesaj, një këshil për modën. Mboni stilin tuaj edhe sa më të tjeshta më të mira. Faleminderit shumë që ishe sot këto. Faleminderit për juve.